7 gur, pran lumit lete për ty kam lën. Rëfyes të pazët rrugës, që dhimbjen e ndarjes mban. Ndër flok që zgjaten kur unë, ka kohë që jam tretur, në dheun ku vetëmis tënde, roje i ndëjta, besnikrisht. Atje ku jo blirët, por veç lulja e harrimit më glon, do takohemi sërish, kur gjethnaja e kuqet ngjyroj, si dy të panjohur, të pa emër, drunjë vjeshtor, me degët kundroja e takimit parë, zgjatet. Bora do të bjerë, dritëshuar. Në nakull të dy, me rënjët e ndërthurura, hukamat ngrohta në syun e tjetrit do frymojmë. Me dëshirë ne të duke numëruar, në pritje të stimës re, me zemrën ati zogut vogël, që borës marsit i druhet, por mbi të gjitha, shuarje së zemrës, prantit.